provat, telashet në jetën e kësaj dunjaje janë një farë lloj testi, i cili test në qoftë se ne e te kalojmë, Allahu Dhul Gjelal ja dëshmojmë se ne besimin që e kemi ndaj teje, ky besim nuk është vetëm në gjuhën tonë, ky besim nuk është vetëm për t'ju treguar njerëzve se ne jemi musliman, por ky besim ka zënë vend thellë në zemra tona, dhe ne duke qëndruar të durueshëm sabërli, ne dëshmojmë se jemi të kënaqur me çdo gjë që ti neve na e ke dërguar në jetën e kësaj dunjaje. Nëse dikush mendon se ka për të ardhur në dunjë dhe në dunjën e tij nuk ka për me u sprovu, ai e ka gabuar adresën e mendimit se ku mund të jetoj pa u sprovuar dhe pa pasur asnjë telashe dhe asnjë hall. Të jesh në dunjë dhe të mos kesh telashe dhe hall është e pamundshme. Dhe për këtë Allahu thot se sprova do të vinë tek ju. Çfarë sprovash do të kemi ne? Do të kemi sprova në frikë. Do të friksohemi. Si do të jetë jeta jonë? Jemi sprovuar me një smundje. Si do të jetë e ardhmja jonë pas kësaj smundjes? Jemi larguar nga puna që kemi menduar se do të jemi një kohë më afat gjatë në atë punë. Tash nuk jemi. Si do të jetë e ardhmja jonë? Si do të bëhet kujdesi jonë dhe si do të punojmë ne për të mirëmbajtur familjen tonë? Jemi regjistruar në një fakultet, si do të punojmë, si do të veprojmë? Sa do të jemi të suksesshëm? Kemi nisë një punë të re, sa do të arrim të ambientohemi në atë punë, si do të jetë puna jonë? Kemi fillu një tregti të re, a do të kemi rrezik, a nuk do të kemi rrezik? Kretë kjo është pjesë e sprovës. Pastaj, ke qeni shëndosh, Allahu Dhul Gjelal thot do të që sprovoj juve në smundje. Ke qeni mirë, ke qeni fort, ke qeni fuqishëm, tani nuk e kemi më forësën. Dikur ke mundur të ecish rahat dhe mirë pas një dhimbje, tani si ti bësh disa hapa nuk ke mundësi më të vazhdosh. Nuk e ke atë fuqi që e ke pasur më herët. Kjo është sprovë. Dikur ke jetu me babën, me nënën, shtëpi, dhe sofra ka qenë mbushur, ke qenë i knaqur, ke qenë rahat, ke qenë mirë, sot ulesh në sofër, babën nuk e ki, vendin e babës askush nuk e nxe, nënën nuk e ki, sofra duket bosh, kjo sprov, që do të vijë në jetë, a ka më rënd, ka edhe më rënd se kaq. Dikur ke shku në shtëpi me gëzimin më të madh se kur do të hapësh derën, fëmijë do të vrapojnë, do të kapin për qafe. Sot fëmija nuk mund ngritet, se është i smudë, është me temperaturë, ose rona zot nuk është hiqë, kjo sprovë. Këta sprova i kanë pas njerëzit edhe më herët. Por kur të ndodhin këto, mos më ndo, ku gabova unë, unë nuk jam mirë, ose Allahu Dhul Gjelal mua nuk më donë. Mos lejot dhe proshën këtë mënirë, por mundohu që në të tila rastit të jesh sabërli. Dhe gjëja e parë që do ta mundsoj që ti jesh i durueshëm, ti jesh i fuqishëm, ti jesh i fortë, ta te kalosh këtë provë, thuaj vetes tënde, kjo është nga Allahu dhe Xhelle Xhelalu, dhe Allahu këtë më ka dërguar mua sa Allahu më donë, nga se kjo sprovë që më kanë godit mu mund tjetë arsye kryesore që unë të fitoj gjenetin Allahu Dhul Gjelal. E pse? Sepse Allahu Dhul Gjelal kur të regon format të cilet ne do të sprovohemi në jetën e kësaj dunjoje, a e dini sa bukur e përfundon a jetin e Kur'anit? A e dini sa këndshëm dhe me qëfar fjalë shprez dhënë se Allahu Dhul Gjelal e përmbyll këta jetë kuranorë? Vallahi billahi me të drejtë është thënë o vëllezër, nuk ka fol askush më bukur në dunjan e ti se sa njeriu që ka fol me fjalët e Zotit, nga se nuk gjejmë fjalë më të ëmbla të cilat ne e ëmbëlsojnë shpirtin, ne e kënaqin zemrën, ne qetësojnë gjitha rrethonat e kësaj dunjoje se sa fjalët e Zotit.
pasi që Allahu tregon format me cilat ne do të provohemi, e përmbyll dhe mbaron ajetin kuranor me një mishde shumë të madhe, duke thonë, u e beshiri sabirin, jepu mishde, që atyre njerëzve që në dunjan e tyre kaluese kalimtare, kanë qenë të durueshëm, jepu mishde se ata i pret diçka shumë e madhe. Dhe kjo premtim nga i madhi Zot, o vëllezër të dashur, ne në jetën e kësaj dunjoje njohim njerëz të cilët nuk kanë qenë shumë të sprovuar, dhe nga ana tjetër njohim njerëz që kanë pas jetën e rëndë dhe kanë qenë shumë të sprovuar dunjo. Mirë, po tani çka? Tani edhe ai që ka pas jetën shumë të mirë, edhe kjo që ka qenë i sprovuar, të dy nuk janë. Ku janë? Janë tek Zoti i tyre. Por imagjinoni çfarë mirësie ka gjetur tek Zoti një njeri që këtë dunjo kaluese, qoftë e mirë, qoftë me halle, qoftë pa halle, qoftë me probleme, qoftë pa probleme, kam baruar. Por ky që ka pas telashe dhe hallën dunjo, është treguar i durueshëm. Çfarë mirësie pas këtij premtimi nga ai që qëndron premtimin e tij, jepu mishde durimtarve, ka gjetur tek Allahu Dhul Xhelal. E kush janë këta durimtarë? Si mund t'i njohim këta durimtar? Si mund t'i kuptojmë se kush është sabërli dhe kush nuk është sabërli? E kush mundet më mirë se Allahu Dhul Xhelal edhe për këtë pjesë na tregon? Ajeti më njëherë pas kësaj, Allahu Dhul Xhelal na tregon se kush janë këta. Elledhine idha esabet hum musibe. E këta sabërli të cilët Allahu ka thonë jepu mishde, këta janë ata të cilët kur ju ndodhën dunjan e tyre ndonjë musibet, kur ju ndodhën dunjan e tyre ndonjë telashe, kur ju ndodhën dunjan e tyre ndonjë humbje, çfarë do lloj ju humbje të jetë, ajo pak rëndësi ka. Haman, këta që janë të përgëzuar nga Allahu Dhul Xhelal se i pret mirësi shumë e madhe, këtyre kur ju ndodh ndonjë musibet, këta të qetë e thojnë një fjalë, e mësojnë një fjalë dhe janë të kënaqur me një fjalë që Allahu Dhul Xhelal na e ka mësuar këtë fjalë në Kur'an. Çka është kjo fjala? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ta Allahu të jemi dhe ne tek Allahu do të kthehemi. O vëlla i dashur, ti, shpirti jot, shëndeti jot, fëmia jote, pasuria jote, shtëpia ku je duke jetuar, shtëpia ku je duke banuar, toka mbi cilën ti e ke ndërtuar shtëpinë tënde, ajrin që e thith, dielli që të ngroh, gjithësia që të rrethon, çdo gjë që ti posedon, me çdo gjë të cilën ti je duke jetuar, nuk është e jotja, është e Allahut Dhul Xhelal. Vlezër të dashur, këtë trup që ti je duke u kujdesur, këtë trup të cilin ti je duke e dashur, kë shpirt që gjendet të mbrenda këti trupi, do të vijë një moment kur ne gjatë gjithë jetës tonë kemi qenë shoqëruar me trupin tonë, ne kemi ndih shpirtin tonë, do të vijë një moment që nuk do të na pyet askush. Trupi dhe shpirti do të ndahen. Shpirti jon do të shkojë tek Allahu Dhul Xhelal. Trupi jon do t'i kthehet tokës. Dhe kjo është dëshmi se ne nuk kemi asnjë gjë tonën. Ne jemi të Allahu Dhul Xhelal dhe ne tek Allahu do të kthehemi të dashurit e mi. Çdo gjë që ne e kemi nga Allahu Dhul Xhelal. Fëmia jot që ti e ke, gruan që e ke në shtëpi, pasurin që e ke, këta Allahu ti ka dërgu. Dhe Allahu Dhul Xhelal, ashtu si që ti ka dërgu, kur don ai, nuk është e nevojshme që ai të merë mendimin tëndë, a pajtohesh ti me ta marë djalin, a pajtohesh ti me ta marë babën, a pajtohesh ti me ta marë pasurin, as këndë, në as një qast për as një arsyje, Allahu Dhul Xhelal nuk e ka pjetur kështu. A i kur bën emër që ne t'ja dorëzojmë shpirtin ati, ne do t'ja dorëzojmë shpirtin ati. A i kur bën emër që ne sprovohemi, ne do sprovohemi. A i kur bën emër që ne t'kalojmë në një smundje, do t'kalojmë. Mirë po, si që na i dërgon sprovat Allahu Dhul Xhelal, kush mund të na nxjerr nga këto sprova më mirë se Allahu Dhul Xhelal, krijuesi i gjithësisë. Prandaj të dashur vëllezër, krejt që ka ne duhet themi është që pajtohemi me kaderin e Allahut dhe neve të na shoqëroj
fjala inna lillah wa inna ileyhi rajiun. E çka ndodh me këta njerëz? Me këta njerëz të dashur vëllezër, të cilët janë të pajtuar me kaderin e Allahu dhul gjelal, janë pikrisht ta njerëz të cilët i ka kapluar rahmeti dhe mshira e madhe Allahu dhul gjelal. Nga se Allahu dhul gjelal, nëse të ka marrë diçka në jetën e kësaj dunjoje dhe të ka parë se ti ke qeni durueshëm, ti ke qenë sabërli dhe ti ke qenë i treguar i fuqishëm për ta të kaluar atë provë, wallahin dhe billahin, Allahu dhul gjelal ka me ta kompenzuar shumë shpejt me diçka që është shumë më e mirë dhe shumë më e këndshme.